Automjeti ish kandidatës së Partisë Demokratike për Këshillin Bashkiak të Shkodrës, Alida Haxhia, është sulmuar gjatë natës nga persona ende të paidentifikuar. Ngjarja ka ndodhur në Shëngjin teksa makina tip Ford ishte e parkuar poshtë apartamentit në pronësi të Haxhis në zonën e plazhit. Si shihet edhe nga pamjet, agresorët I kanë thyrë xhamat automjetit, ndërsa motivet e ngjarjes mbeten ende të paqarta. Përfaqësuesja e Partisë Demokratike në Shkodër, Alida Haxhia, thotë se nuk ka konflikte, ndërsa akuzon policinë e Lezhës për neglizhencë dhe mosreagim në kund ndaj këtij rasti. Mbrëmë rreth orës 2 të darkës kam parkuar makinën time me targa të huaja në ambientet e resort palasit dhe sot në dëmëngjes kur desha me marr makinën pash makinën time të masakruar, nuk e di nga kush persona, por një dyshim timin personal e kam se nuk e di se çfarë ka ndodhur, paske problemi ka qenë gjatë periudhës së natës dhe natës ka shumë zhurma dhe ushtima dhe asnjë person nuk më ka lajmëru se çfarë ka ndodhur. Absolutisht asnjë konflikt, kam një banesë të vogël timën në pikën turistike të Shëngjinit dhe nuk kam as edhe një lloj problemi. Unë kërkoj që policia shtetit marrin masa, të jetë më afër problemit të qytetarit shkodran dhe një sensibilizim për gjithë ato qytetarë që kanë probleme, të lajmërojnë, por problemi jam I vetëm është që gatishmëria e policisë së Lezhës ishte në mënyrë katastrofike zero përballë kërkesës së qytetarit. Menjëherë pas sinjalizimit për sulmin ndaj automjetit, policia bën me dije se është vënë në lëvizje duke kryer të gjitha veprimet hetimore në vendin e ngjarjes dhe po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve.